Unë kisha ndales të cilën ma ka caktuar këshilli penal që të nënshkruem si jurist. Unë pres që ai këshill penal i cile ka shqiptuar ndalesën ta shfuqizon atë në këtë pjesë. Ne këtë kërkesë e kemi dorëzuar, tani presim që së shpejti të zgjidhet. Askush nuk më garanton se nëse nënshkruem si jurist në një akt tjetër, nuk do të caktohet mas para burgim, në qoftë se nuk e kam respektuar masën para prake që është ndalesa për nënshkrim. Da mi dade pravo da se potpišem, a ne sudija te sudičke.